Si kaluat, mirë jeni? Mirë, si kaluat? Si ju ka shkuar dita? Mirë, po juve? Plot me energji. Po ju? Shumë mirë. Mirë. Do të bashkë është situata në teren ajo që ju jep energji. Spari duat ju jam një përshëndetje të gjithë dursakëve dhe dursakëve, gjithë banorëve të qarkut të Durrësit që kanë dalë dhe kanë votuar deri tani. Dhe t'ju them, shkoni, trokisni në dyert atyre që s'kan votuar, merreni çojeni në kutit e votimit. Kjo është dita juaj, është dita familjeve tuaja, është dita vendit tuaj. Është dita e Durrësit tuaj, të gjithë masivisht edhe 2 orë gjysmë mbyllën kutit, të gjithë masivisht drejt kutive të votimit. Dimri po merr fund, dielli po shkëlqen, mos mbetet askush pa votuar, të gjithë drejt kutive të votimit. Numri këtu. Ditë e bukur, Durrësi i bukur. Populli i bukur, e ardhmja e bukur që na pret sepse jemi bërë të gjithë bashkë. Të gjithë drejt kutive të votimit. Askush mos qëndrojë në shtëpi. Kush ka votuar, të marr familjen, të marr shokët, të marr miqtë drejt kutive të votimit. Kjo është dita juaj, vëllezër dhe motra dursak, vëllezër dhe motra shqiptar. Procesi zgjedhor është procesi i shqiptarëve. Ndaj deri në fund të procesit, thirrja ime është një dhe vetëm një. Të gjithë drejt kutive të votimit. Kjo mos mbetet askush pa votuar. Kush ka nevojë për asistencë të dashur, qytetarët Durrësit ndihmojeni nëse janë të moshuar, të rinj, të reja, ndihmojeni, çojeni në qendrat e votimit, të gjithë drejt kutive të votimit. Një koment për votimin e kryeministrit Kurti. Asnjë koment përveç të gjithë kutive të votimit. Kjo është dita shqiptarëve, kjo është dita qytetarëve. Faleminderit. Ai ke bërë fjalimet gati? Përfundimtare? Faleminderit. Do fjalimin. Sa fjalimi ke bërë gati? Edhe 2 orë e gjysmë për të mbyllur kutitë e votimit. Shkoni dhe votoni masivisht, është dita juaj, kjo është dita e fuqisë tuaj. Zoti ju bekoft ju dhe familjet tuaja, Zoti ju bekoft Durrësin dhe Shqipërinë. Faleminderit.